e tjetra është laptop. Për për mësim dhe për teknologji. Por laptopi? Për mësim dhe për teknologji. Arianet, unë e kam një surprizë për ty, që po besoj që ka më të pëlqyer. Edhe sot do të kam të bëj pak të lumtur, a ne? A shkoj ta marr apo mpret pak? Hajde. Arianet? Pëlqen? Po, faleminderit shumë për ati personit dhe për juve. Po që të prej kur me lëtë? Po. Më bëllë me qabit të kure hapi dhe tëtë edhe ju plecu dëshira tina. Dëshirën e parta kemi plecu, por dëshirën e dytë të ta plecoj ma vonë. Vetëm të shumë kur është Kastro i lirë. A na prate? Po. Edhe unë e po uroj për zemrës që krejt ëndrat e Arianitit mu bo realitet edhe me vazhdu kështë që si që është. Arianit, na tash po shkojmë të dhoma, a? Po. Këtu është dhoma? Po. Aji, sa dhomën e madhe e pasni. Pasni ka gjë shumë hapsir. Cële është shtrati jëtë? Kë këto. E kë këto është i benit, a? Edhe këtu i lini robat. Po. Jam shumë i lumtur që keni ardhë ju. Edhe që ma keni plëcu dëshiren. Dhe gjitha. O, sa knaci për mu. Hajde, përqafë, hajde, hajde.